Medita, lejoni që të shpreh edhe publikisht kënaqësinë që i shpreha Ministrit të Punëve të Jashtme Greqisë dhe besoj mund të them edhe një miku të mirë të Shqipërisë dhe të shqiptarëve, Zotit Dendias, për pranimin e tij këtu sot, dhe me këtë rast nuk mund ta lë pa risjell në kujtesën e të gjithëve që ministri ka qenë me ne dhe pranë nesh edhe në një moment jashtëzakonisht dramatik, kur tërmeti i 26 nëndorit të shkuar goditi mira e mira familje dhe në pak sekonda në vuri përballë një situate teje të vështirë. Një situatë ku kontributi i drejt për drejt, jo vetëm me pranin simbolike të ministrit këtu, por edhe me pranin e trupave të kërkim shpëtimit nga Greqia mes një rrjeti të gjërë trupash të ardhura nga vende mike, nga mundësoj daljen nga ajo situatë duke kursyer jo pak jetë njerëzish. Dhe sinqerisht asnjëherë nuk dha harroj momentin e nxjerrjes nga rënojat të një djali të ri nga trupat e kërkim shpëtimit të ardhur në Greqia në kushte absolutisht të rrezikshme për jetën e tyre. Dhe ata djemë me uniformën e një vëndi tjetër, e një vëndi fëshin, që vinin për herë të parë këtu, sakrifikuan jo pak dhe ishin gati të sakrifikonin dhe jetën e tyre për të shpëtuar pas orësh e orësh tëra duke përparuar me milimetra në një pallat tërë që ishte rrëzuar, edhe vetjet në tyre. Kështu që me atë kujtim të fortë dhe të paharrueshëm, sot e mikpresim këtu mikun tonë për të folur për rrugën e përbashkët të të ardhmes, si dy fqinjë që nuk e kemi zgjedhur njëri tjetrin, por jemi bashkë në të njëjtin diell prej mira vjetësh dhe kemi detyrimin ndaj gjeneratave të tjera që të bëjmë më të mirën. Dhe mbi të gjitha në nivelin politik, kemi detyrimin që të bëjmë atë që njerëzit e zakonshëm, shqiptarët dhe grekët, bëjnë në nivelin e marrëdhënieve njerëzore, marrëdhënie që sot janë më të mira se asnjëherë tjetër, për një mirë një arsye që dihen, dhe që ne thjesht dhe vetëm duhet t'i ngrem në të njëjtin nivel pritshmërie dhe në njëjtin nivel ambicie, shpresash dhe ëndrash njerëzve tanë. Me këtë frymë, ne kemi hapur një kapitull shumë pozitiv me qeverinë e Republikës Greqisë dhe unë dua që ta risjell këtu
në vëmendje dhe faktin se përveç ministrit që ka qenë këtu personalisht në atë moment vështirë, kryeministri Mitsotakis ka qenë ndër të parët që është interesuar pas tragjedisë dhe që ka qenë në vimësi i dëshiruar për të informuar për ecurinë e gjërave, qoftë për kërkim shpëtimin, qoftë për rindërtimin, dhe pa tjetër edhe i gatshëm së bashku me qeverinë edhe në atë moment vështirësie të posaçme që u krijua në kufi si rezultat i masave të marra për përballimin e Covidit dhe të pasojave të këtij armiku të padukshëm në rrjedhën e jetës tonë përditshme. Për ne Greqia, qysh ngrihet herës, ka qenë një partner strategjik dhe mbetet një partner strategjik. Ne konsiderojmë Greqinë një fqinjë të çmuar dhe pa tjetër që partneriteti ynë strategjik me Greqinë është një partneritet për të ardhmen, duke mos harruar asnjëherë gjithçka që na lidh nga e shkuar, e afërt dhe e largët. Greqia ka qenë një ndër vendet që jo vetëm morën pjesë, por edhe u përfshin në dhënien e kontributeve të drejtë për drejta, përveç kontributeve në nëmbrellën e Bashkimit Evropian. Gjatë konferencës donatorëve dhe faktikisht ne sot përsëri kemi konfirmuar atë që kemi dakordsuar më parë, që jemi dakord që të punojmë bashkarisht për t'i adresuar dhe për t'i zgjidhur me frymë konstruktive, me vullnet të mirë, me angazhim të përbashkët, të gjitha çështjet që duhen zgjidhur mes dy vendeve tona, që janë çështje në të mirën e të dy vendeve tona. Nuk është një çështje e Greqisë. Çështja e të drejtave të minoritetit grek në Shqipëri është një çështje e jona gjithashtu. Nëse ne duam për minoritetin grek dhe për gjitha minoritetet në Shqipëri standardet më të mira dhe mundësi 100% barabarta si qytetar të këtij vendi, këtë nuk e bëjmë se e kërkon Greqia, por e bëjmë sepse është në nderin dhe pa diskutim është edhe në vizionin tonë për shpinë tonë për bashkët Shqipërinë. Por, nga ana tjetër, e njëta gjë vlen edhe për shqiptarët që jetojnë në Greqi. Dhe ne besojmë fort që siç është në interesin tonë, pa diskutim, që ata të jenë në kushtet më të mira të mundshme dhe të kenë mundësi të barabarta me fqinjët e tyre në derën përballë grek, ashtu është edhe në interesin dhe në të mirën e Greqisë dhe pa tjetër që nuk kemi pasur asnjë moment hezitim të dyanshëm kur vjen puna për të bërë maksimumin për qytetarët e Shqipërisë me prejardhje greke dhe qytetarët e Greqisë me kombësi shqiptare. Kemi diskutuar për të çuar më tej patjetër agjendën në këtë drejtim, qoftë me të gjithë legjislacionin që duhet
plotësuar në funksion të ligjit bazë për minoritetet, që ka qenë një hap i rëndësishëm që Shqipëria ka bërë përpara në funksion të atij vizioni që ne kemi për të ardhmen, dhe qoftë për të gjithë elementet e tjerë që kanë të bëjnë me jetën e njerëzve, me një gjuhë amtare tjetër, me një histori, me një kulturë dhe me një domosdoshmëri për ta ruajtur dhe për ta përcjellë brez pas brezi gjuhën e tyre, qoftë gjuhën greke në Shqipëri, qoftë gjuhën shqipe në Greqi. Dhe unë dua ta sjell këtë në vëmendje, sepse në pamje të parë, mbase nuk është diçka e madhe, por në jetën e përditshme të njerëzve është diçka e rëndësishme, që fal vullnetit mirë të kryeministrit Mustafa Veçaqës, të qeverisë dhe të shumicës së re dal nga zgjedhjet në Greqi, u bë njohja në parlament e lejeve të drejtimit për gjithë bashk kombasit tan nga parlamenti grek në anë të vitit. U bë pranimi i vulës apostile, aq e rëndësishme për të lehtësuar të gjitha proceset e tyre administrative dhe po kështu edhe takordësia për marrëveshje që lidhen me njohje të dokumentave, sikur se ne kemi bërë me Italinë, me Austrinë, me Belgjikën e tjerë. Diskutimi për pensionet është i diskutim që është i hapur, por e vërteta është që qoftë me Greqinë, qoftë me Italinë, ku është dhe prania më e madhe e emigrantëve shqiptarë qysh pas viteve, qysh prej viteve 90, nuk është i diskutimi lehtë. Jo sepse mungon dëshira, jo sepse mungon angazhimi, por sepse bëhet fjalë për një zgjidhje që në aspekti financiar kërkon realisht një impenjim serios dhe për këtë arsye procesi i diskutimit vazhdon pa diskutim me shprejën e vullnetit mirë për ta zgjidhur edhe këtë proces. E falenderova dhe e falenderoj dhe publikisht ministrin për faktin që pavarësisht momenteve të caktuara në ecurinë e këtyre marrëdhënieve, kur ne kemi pasur edhe tension, e vërteta është që Greqia nuk ka qenë në asnjë moment penges për procesin tonë të integrimit në Bashkimin Evropian, dhe për hir të vërtetës më vjen jashtëzakonisht mirë që kemi një dakordsi të plot me kryeministrin dhe me ministrin lidhur me faktin që çështjet që ne duhet zgjidhim së bashku nuk janë çështje për eksport në Bruxelles. Ne nuk kemi nevojë që Bruxelli të na vendosë përpara obligimit që ne t'i trajtojmë të çështje, dhe Greqia s'ka nevojë të përdorë Bruxellin që të trajtoj këtë çështje me ne. Nuk shohim në asnjë nga çështjet një pamundësi zgjidhje. Janë të zgjidhshme dhe patjetër që ne jemi në rrugën për të zgjidhur. E kam shumë të qartë që të gjithë sot i kanë veshët e hapur për të dëgjuar lidhur me pushtimin e ardhshëm të që Greqia do t'i bëjë Shqipërisë përmes detit, por nuk do të ketë një pushtim për kundrazi, dhe më vjen keq që do zhgënjehen patriotët e detit. Për kundrazi, sot me shumë kënaqësi mund ta them nga ana ime, ministri patjetër nga ana e tij, që kemi rënë dakord që këtë çështje ta trajtojmë në instancat ndërkombëtare. Së bashku Shqipëria dhe Greqia do t'i drejtohen drejtësisë ndërkombëtare për të vendosur pikat mbi i në bazë të ekspertizës dhe në bazë të drejtës ndërkombëtare të detit. Më vjen keq për patriotët e detit, po
në këtë mënyrë duhet gjejnë arsye të tjera për të shpallur patriotizmin e tyre, sepse çështja e detit nuk është më një çështje me të cilën mund të bëjnë as propagandën e tyre të shpifur antigreke, që është një turp, dhe as elektorat patriotik në Shqipëri, apo dhe në Kosovë. Apo dhe në Kosovë. Të vetëvendosen në çështje të tjera. Kjo çështje nuk është një çështje që do tjetë në diskrecionin ton, apo të palës greke. Do tjetë në diskrecionin e drejtësisë ndërkombëtare, dhe ne jemi plotësisht dakord, dhe në këtë mënyrë do të fokusohemi tek bashkëpunimi ekonomik, do të fokusohemi tek bashkëpunimi rajonal, do të fokusohemi tek njerëzit, të bëjmë më të mirën për qytetarët shqiptarë me komsi greke që jetojnë në Shqipëri, dhe për qytetarët grek apo ende jo grek me komsi shqiptare që jetojnë në Greqi. Kjo është ajo çka ne duam të bëjmë, dhe për këtë arsye po ashtu kemi rënë dakord që të fillojmë punën për të organizuar edhe një mbledhje të parë të të dyja qeverive. Qeveria e Shqipërisë dhe qeveria e Greqisë për të marrë me çështjet që kanë rëndësi për njerëzit e zakonshëm dhe që kanë rëndësi për fëmijët tanë në Shqipëri dhe në Greqi. Çështjet e patriotizmit nacional folklorik nuk janë çështje të qeverive tona. Ministër, edhe një tjetër, shumë faleminderit, me shumë respekt për angazhimin tuaj personal, me shumë respekt për gatishmërinë e kryeministrit për t'i dhënë një shtytje të re pozitive gjithë kësaj marrëdhënie dhe për ta vënë fuqinë e qeverive tona në funksion të popujve tanë dhe kështu për të ndërtuar së bashku një të ardhme në paqe dhe në prosperitet për të gjithë. Dhe në mbyllje dëshiroj të them edhe diçka që nuk është ende një çështje që mund ta konsiderojmë të zgjidhur, por që është në një diskutim shumë pozitiv dhe që së shpejti unë kam shumë besim që do të përfundojë në mënyrë pozitive, që është heqja e ligjit luftës dhe pastaj mbasi humbën detin, nacional folklorik dhe patriot do humbin dhe tokën, dhe pastaj të gjejnë në ajër ndonjë çështje dhe të krijojnë një subjekt për se si Greqia po rrit emisionet e gazit në atmosferën shqiptare. Se në tokë dhe në det, s'do kenë më çështje për të marrë. Ministër. Kire Proskurje. Zoti Kryeministër. Kshokotat e Kire Proskurje. Shkëlqësia juaj, Zoti Kryeministër. Ju falenderoj thermak apo kardiash. Ngrohtësisht. Dhe nga zemra për mikpritjen tuaj. Është kënaqësi për mua, është gëzim për mua që me urdhër të kryeministrit tim të Zotit Qiriaku Mitsotakis unë rikthehem në Shqipëri pas një viti. Herën e mëparshme kisha ardhur po këtu me urdhër të tij pas tërmetit të fuqishëm që kishte ndodhur në Durrës. Kam ardhur pak orë më pas për të parë dhe për të kërkuar se si mund të qëndrojmë pranë jush, pranë mikut, pra popullit mik shqiptar. Dhe do dëshiroja, Zoti Kryeministru, nga zemra t'ju falenderoj për të gjitha fjalët e mira që ju thatë në përpjekjen tona, sepse është një përpjekje miq, është një përpjekje e cila rezaton ndjesitë reale të popullit grek dhe të komunitetit grek për kundrejt popullit mik shqiptar. Fatmirësisht sot, vizita ime ndodhë në kushte shumë të mira, Zoti Kryeministër, dhe para se të zgjerohem në sa kemi diskutuar dhe në më parë, do doja të fokusoja me përgëzimet e mia për ju, për kryesin që ju kishit të OSBE-s për këtë vit.
Shqipëria madje tregoi dhe evidentoi se brenda kushteve të koronavirusit mund të ushtroi një kryesi, një presidencë esenciale. Është shumë e rëndësishme kjo për qeverinë tuaj dhe për gjithë zonën tonë dhe rajonin tonë. Vitani në marrëdhëniet bilaterale tona na bashkojnë shumë gjëra. Dhe prezenca ime sot këtu synon pikërisht në nënvizimin e një agjende dinamike dhe pozitive të marrëdhënieve tona. Ne kemi një vullnet shumë të fuqishëm që t'i çojmë këto marrëdhënie akoma më tutje dhe më lart dhe të zgjidhim në një klim të një besimi reciprok dhe të një respekti reciprok të gjitha ato gjëra që kanë mbetur pezull. Veçanërisht një ur e lidhjeve tona është minoriteti grek që jeton në Shqipëri. Një ur gjithashtu janë edhe mira shqiptarët, qytetarë shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Greqi. Më lejoni, zoti kryeministër, të theksoj pikërisht kontributin esencial qoftë të shtetasve grek në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë, por edhe të qytetarëve shqiptar në zhvillimin ekonomik të Greqisë. Si kundër se jeni në dieni, Greqi dhe Shqipëri, ne do të përballojmë sfida. Nga ana jonë, ne jemi gjithnjë të gatshëm të bëjmë çdo përpjekje me besim në frymën e bashkëpunimit, si kundër se i shkon për 7 vendeve evropiane, si kundër se i shkon për 7 Greqisë dhe Shqipërisë, në dobi të vendeve tona. Dhe ne mendojmë se ky bashkëpunim mund të funksionoj duke përforcuar integritetin dhe integrimin e Shqipërisë në BE, duke pasur sigurisht marrëdhënie të mira të fqinjësisë dhe duke përforcuar stabilitetin në një zonë të ndjeshme, siç është zona jonë. Integrimi dhe hyrja e Shqipërisë në BE, zoti kryeministër, është një objektiv i ynit bashkët. Dhe ne jemi të gatshëm që të ecim me Shqipërinë duke përfshirë këtu dhe të gjithë dijen teknike që mund të ofrojmë ku ju dhe qeveria juaj gjykoni se do të ishte e nevojshme ta bënim këtë gjë. Në këtë kuadër dëshiroj të theksoj se Greqia përmes agjendës së Selanikut, e cila është inauguruar para 40 vjeçarësh, ka mbështetur në mënyrë të qëndrueshme dhe diakronike si objektiv strategjik integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Madje, edhe me kryeministrin, edhe me ministrin në detyrë Çakaj, më përpara ne kishim një tematikë shumë të gjerë diskutimesh, ne diskutuam për çështjen e përcaktimit të hapësirave detare mes Shqipërisë dhe Greqisë. Zgjidhja e kësaj divergjence do të jetë e dobishme për të dyja vendet, dhe madje, sigurisht, kanë dëgjuar me interes të lartë dhe dakordsin e zotit Rama se zgjidhja e kësaj çështje do të ketë si bazë marrëdhënien dhe marrveshjen e OKB-s, ku të dyja vendet ne kemi nënshkruar. Dhe jam shumë i lumtur për këtë gjë, për të përsëritur atë që kryeministri sapo tha, se duke analizuar këtë çështje dhe duke ekzaminuar këtë çështje, ne kemi rënë dakord të kalojmë si Shqipëri dhe Greqi së bashku në kalimin e kësaj çështje në të drejtën ndërkombëtare në gjykatën e Hagës. Kjo marrëveshje e Shqipërisë dhe Greqisë mbështetet pikërisht në një qëndrim të të dyja vendeve në legalitetin e përbashkët për zgjidhjen e çdo konvergjence dhe divergjence që në mund të kemi. Gjithashtu u referuam edhe në marrëveshjen që Shqipëria dhe Greqia ka në 96-ën. Dhe ram dakord se marrëveshja e 96-ës ka nevojë për thellim dhe për një dinamizëm që të ecim së bashku në një marrëveshje të re për sa i përket partneritetit strategjik të dy vendeve. Dhe të bëjmë një mbledhje qeveritare mes të dyja qeverive dhe të krijojmë një mekanizëm midis dy vendeve mike. Ne tani kemi referuar çështjen e ligjit të luftës. Zoti kryeministër, kjo gjë është një anakronizëm dhe jam i sigurt se edhe këtë do ta zgjidhim së bashku. Dhe është gëzim i madh për mua që kam mundësinë ta them këtë gjë këtu nga Tirana.
në opinionin publik shqiptar me urdhër të kryeministrit Mitsotakis. Diskutuam gjithashtu edhe për urën, një nga urat që na lidh, i referohem antarëve të minoritetit, por edhe frymës që duhet të dalë dhe të përshkoj idenë e fqinjësisë së mirë. Nuk duhet të humbasim kohë tjetër. Nuk duhet të humbasim kohë dhe unë mendoj se kemi arritur në marrëdhëniet tona shumë gjëra dhe për ne mbetet tani që të shkojmë akoma më përpara. Pash me gëzim perspektivën, madje progresin që Shqipëria ka bërë në sektorët e tematikave që lidhen me minoritetin grek. Besoj dhe mendoj se të gjitha këto mundet dhe është japin mundësi që të kalojnë në agendën tonë pozitive. Më lejoni gjithashtu të përmbyll fjalën time duke nënvizuar se përkundrejt përpjekjeve që bëjnë vendet e Ballkanit Perëndimor në kuadrin e perspektivës së tyre evropiane, një tjetër vend i rajonit tonë që është akoma vend kandidat për BE nuk po lëviz në këtë drejtim. Madje lëviz në drejtim të kundërt. I referohem këtu fqinjit tonë Turqisë. Ajo vazhdon të shkel çdo ditë kriteret themeltare të integrimit në BE, qoftë politike, qoftë edhe ekonomike. Jam detyruar në këtë kuadër të dërgoj madje një shkres komisionerit të zgjerimit, zotit Borelli, duke theksuar se Turqia po shkel unionin doganor dhe duhet të shqyrtohet me njëherë marja e masave për këtë gjë. Gjithashtu, kam vendosur këtë çështje me keqardhje madje që të ekzaminoj komisioni të gjitha shkeljet në të gjithë dimensionin e tyre, madje dhe deri në tërheqen e unionit doganor, si një ide e qartë kjo për shkeljet që krijon shteti turk dhe sjellja e Turqisë. Kam theksuar gjithashtu dhe të homologët e mi evropian në ministrat e jashtëm veprimet e fundit të cilat janë tepër shqetësuese në Mesdheun Lindor dhe theksova nevojën që të ndaloj eksporti i materialeve ushtarake përkundrejt Turqisë, sepse këto materiale ushtarake përdoren për veprimet të cilat destabilizojnë zonën tonë. Zoti Kryeministër, po e përmbyll fjalën time me diçka që edhe ju sapo e përmendët. Ajo që ne duhet të ndërtojmë të gjithë së bashku, ai që është fokusi ynë i përbashkët dhe objektivi i përbashkët, është të kemi një të ardhme paqësore me begati për të gjithë. Pikërisht këtë përpjekje të përbashkët i shërben, kësaj përpjekje i shërben prezenca ime sot në Tiranë dhe jam i lumtur që jam sot këtu bashkë me ju. Ju falenderoj ngrohtësisht për fjalët tuaja të ngrohta për Greqinë dhe nga ana e kryeministrit Mitsotakis dhe nga ana ime për misin greko-shqiptare. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj dhe unë shumë.